Jo, por Roketi bën dhe nga këto numrat kështu, fik mikrofonin që mos nigjohet, e kupton? Thot në gjë, i thot në gjë atyre, i thot në gjë atyre që ka aty afër, i thot këto, i thot këto atyre. Ë? I thot këto atyre. Vetëm me I hile thot s'di me këto, i thot këto atyre. I heq baterit, i heq baterit, flet me Si ju, këta, për ka vini ju. i jep asaj Juelës, i jep Juelës ato instruksionet, Ska, mos u marr me atë sport. i jep Juelës instruksionet ku me lujt, ku me nejt, Fole tjetër. Antivariorët e kanë kështu majtas e djathtas. Pre Veriorët topin. ta japin tru, bam. prije top, prite topin nga ato, nga s'ka hile, majta. S'ka hile. Tani vërtet si Ka hile me verior, vlla. Ta fusin trosh, bam. Kres. Ti, Antiverior Ata je pastaj. ti. Po si Janë ata me ta ti? futsa. Nuk je ata. Aq, Je nga ata ti. Ti je verior kinez. Aq. Je verior nga veriu Kinës. Nga provinca e Shangzhongjingut, Aq. nga ane ka ardhur. Marr me atë sport. Je nga Nga ne Qin ka. Chao, çuni im. Që ane ka ardhur. Se të kishe besë ti e fjalët si veriorët do të kishin parë me respektin e Alesios ne, jo me respektin tënd. Do të kishin parë Alesion na e demonstron si është veriu i Shqipërisë, jo ti. Edhe si është bisnikëria. Po pa ti. Alesio ta demonstron si është. Do ta ti je nga veriu i Kinës, nga provinca Qingzhangzhung, Arushi, oh. O zemra vogël. Pse lemi? Po di e majtë të ankohen mi. Di e majtë të ankohen moj. Mirë, ti thu mirë. Di e majtë të ankohen mi motër. Miri thot ty ti je ushtari Motër, kamikaz. a Unë e hëngre të kuptova ankohen. Që Miri është ushtari jot. Është të ankohen mi. Miri është Motër, ushtari motër, jot, motër. këtë gjë e kuptova. E ma e ke majtë dje të ankohen. A ke një Shide minut, ka, një minut debat. shide ka. E ke majtë dje të ankohen. Edhe- Pra atëherë ti paska janë presionin e atij, se të ka thënë qenë mjestur a thanë ne, s'ka nevoja jem me majtë arushin e tani të gjana. Atëherë, kjo të regon se ka dy gjana. Jo, po Ose tregon ti që po bolin që bashkohesh është imi nuk për po ta e mbaj, pus, ose ti zonjë bolin po që është orientohesh imi nuk nga po e mbaj, unë e Jo, mbaj jo, ku atë e ke duhet. majtë tanë Unë e ditën. mbaj ku duhet. Atëherë ti ke Dje hangër kam presionin e mbajt, atij s'e që mbaj, qenë nesër e pjesë, mbaj, ai ças si dhe ka ka. thënë që kjo se man arushin ma, s'ka shans me e majt ma, ti sa po tregova atë që i ka thënë tanit, edhe mu sot mjes kena kanë tu, Unë s'di bashkë çka me keni shpërtim folur, lumin. Nuk e di çka keni folur. Thjesht po Atë them, gjë e di jo. Jo, Brikej, po ta them, Arushi- aq. Kaq. Kaq. Shpërthin lumi atëherë pas ke hangër presionin e Mateos. Ua, Pra, tani. ti ose e dashke mos Mateon, Arush. ose ti e bake për lojë këtë gjë, për ta majt Mateon.